Bravo, po fitojmë javë për javë, po fitojmë nga gjithë tjetër. Po, kemi patur gjithë javën sport, në fakt, por Luisi është që shia mbitor. Po, nuk është në tema, është e rëndë, edhe shive si është nëzisë syni Luisi për ta fituar atë. është kategoria e të rinjve, youth, WBA, WBC. Asë nuk e lexova si, WBC. Dhe ti e shpall tani kampion. Të dielën. Edhe më ke qenë kur ishin çunat. Ermali, po. Ermali, Elbani. Po, dhe më ti besoj këta e që më përpara. Unë kam dalë mas Albanit dhe para Ermalit, po. Dhe ndeshja nuk është transmetuar akoma në televizor? Jo, nesër ndalë, top qenë në orë 9. Në orë 9. Por ndërkohë janë të ndeshjet ju regjistruan nga grupi DAZN. Po, du më thonë, unë e kam pa neshën time dhe këtë eventin për këtë ditë, normal. Si shkoj? Po, mirë më. Më thanë që kishe vujti qik? Vujta i qik fillim, po, mirë. Pa e ka këtë gjo, më thënë, e ka i qik vujtje në kështë. Mos bje bre, Luis, qëfar do lejë gjë që të thotë kolegu, se është gjithmonë... është i vetëmi që merë vesh nga sporti në këtë studio, është tifoz i boksit, dhe më i vetëmi që merë vesh nga boksi. është tifoz i boksit dhe gjithmonë thotë, ja, më se është e shqitme. E ke prasysh si janë të tifoz? A di më, që... Po ja, shiko si e ka syrë në nëzirë. Kush firmos për tu... Kolegu, gjdo javë, kur shko në shpi. Luis, ti ke filluar si amator dhe ke kaluar në boksin profesionist prej sa kohësh? Kam kalu, dhe me thënë, tani rreth 7 muj. 7 muj. Që kam kalu profesionist, po, 18 vjeç, dhe me thënë. Në karierën tënde si amator, je ndeshur në nivel Italia, Po, kam pas rreth 20 neshje amatore. Ke marrë pjesë në ndonjë kampionat jashtë Italie, apo vetëm në? Kam po disa tip tornamentesh në Portugali, 2, që ka ishi si tip europiani, po jo europian me kombëtare, ishte europian me klebe, dhe me thënë që shko me skuadrën tate, jo me kombëtare. Me cilën skuadrë ti ke, me cilën skuadrë? Jo, unë kishim një palestër, me thënë është një palestër në Trento, aty ku jetoj unë, dhe quhet House of Boxing. Po vinë shumë personaliteta, po jo, me sa kam lexuar unë. Në ndeshje? Jo në ndeshje, për tu stërvitur. Po, më vinë. është sport që ndjek ka shumë njërës që e pëlqenë si sport dhe duen të praktikojnë, edhe vetëm stërvitja është shumë e mirë. Luis, po ti e vetëm 19 vjeç, dhe ndërkohë duhet kesh vite që merresh me boks. Ç'ne me boks? Ka qenë zgjedhja jote apo ata të shtëpisë, domethënë, ke pasur një traditë në një gjë domethënë? Ka qenë e imja, po më shumë më shtyr nga rob, do kupto se. Po je shumë i ri, Luis. Po je i vogël, edhe ç'a të bëjmë? Po ty të ka pëlqyer gjithmonë këto artet marciale apo thjesht boksi domethënë? Gjithmonë kjo, më thon, këto grushtat më gjithmonë i kam pas fiksi kështu si fiksim. E ke pas fiksim që i vogël. Që i vogël. Por nuk është se e praktikoni jashtë palestre këtë lloj sporti. Ja. Jashtë palestre jam futbollist. I futbollist? Jam i qetë. Fashtë luan futboll, tani se. Po edhe futboll lyp. Je futbollist për si ata Tinterit, që po i fryu era dhe bin gjithë në tokë. Ja, kështu, jam serioz. Luis, kush ta ka vendosur Novkën Bjondin? Ndonjë kundërshtar për shembull? Ja, kemi ndeshje me Bjondin, El Guero. Jo, kam qenë duke bërë një training camp tani në shtator, kam një muj në Meksik. Po. Edhe trajner meksikan më shifte më thonë mu Bjondin, kështu më thote mu Guero. Edhe në beti. Qatë të më gerit, emër i veçanta, kupton, nuk e kisha gjuna i herë si emër. E pyta që do të thotë, më tha mu Bjondi, edhe atëre, thash, hajtë se po e vejmë si emër. Dhe në fakt më Bjond se ka që nuk e më Jo, më s'kam ka shkoj për zotë. Dhe me thënë drejtën, po më pëlqenë, sepse je i bardh, nuk e as tatuazhe, as zjera, apo ke në vëndet tjera. Jo, s'kam. Mos bëj. Jo. Akoma nuk e di, s'tem jo, se nuk e di, po... Pa mos i për jerë. Dhe më thënë je shumë i bukur kështu si që El Guero është një pseudonim shumë i njohur në Meksik, e ka pasur Hector Luis Palma Salazar, ka qenë trafikant i njohur meksikan. Nuk gënjen. Është Bjond? Bjond, El Guero. Po mirë, jemi të boksit tani. Luis, ndalemi tek gara që pate ditën e diel. Ke patur një hyrje madhështore, të shoqëron dhe këngëtari i njohur, ma kujto emrin? Toni Efe. Toni Efe, po. Qa thuti më? Po, kemi me foto, se planet nuk është se nuk i Toni Efe ka qenë i registrume, jo se ka ardhë vetë Toni Efe. është fotoja tjetër, janë bashkë. Ja. Ua.
Po pse të bë kjo hyrje kaq madhështore ty, apo nga që ishe më i vogli, më... Po, besoj më nga që më i vogli, nuk e di. S'du them që nuk e di. Mos më ty që ke shok edhe Toni Eferi, se besoj. E ka bërë shok aty që të përmë? Kam shok, se kam. E ke shok? Toni Eferi. Bravo, të lumë. Na përshkruaj pak tani si unë ndjeve, teksa kishe këtë hyrje, pastaj gati për të futur në ring, çfarë përjetove? Ja, ma ti shumë emocione, se me thënë hapi parë që bëna unë, vetëm zhurë njoj, nga këtë njëzit, emrin, po për brorimet mëja, edhe vetëm hapi parë aty, hapa sytë për t'i heri, do të me menu mirë, do të më fut me kokën mbi supe, U futin në ring? Po. Kundërshtari ishte... Jo, ishte gogja i forë. Shumë i forë. Gogja i forë, po fundja fundit... Me e koduar, Nur Muhamad Kuçkorov. Po, emri shumë i vështirë. Shumë i vështirë. Emri në pas ka pas për interesant. Kuçkorov e kishte? Po, Kuçkorov. I lumë, po nga ishte ky? Nga Uzbekistani. Nga Uzbekistani. I fole mrapa, po? Po, normal, sa do mas neshe s'ka shumë respekt në dy janë. Të bënë, komunikoni, nuk është se... Po, si s'kuto. Të bënë, gjatë kohës që bëm boksu, shanë? Ja, për qanë, unë je personalisht jo, po asaj më nuk më shau, që... Mund këtë qanë gjuhën e vetë, s'ke marrë vesh gjëti, Luis? Po edhe ne, më ta kemi shanë gjuhën tonë, s'ka marrë vesh ajme, nuk e di. Fitove me pik? Po. 78-72? Pas ka qenë ndeshje me të vërtetë e luftuar. 77-72 dhe verdikti final 3-1. Pa patë një moment që mendove që e kishe të humbur? Në raundin e dytë. Çfarë ndodhi aty? Ku të nxi syrit? Të ky raund? Jo, do të thënë, aty rastisi që mora knockdown. Kur do të thënë kur arbitri të nëmbron nga që më goditi, më kapi me nofën. Dhe me trullosi. Aty, më thënë, në trema i qikë, po e kontrollova shumë situatën dhe e majta vetën. Aty, do më thënë, nëzora të fortin, do më thënë, nëzora karakter në të më thënë. Cilë është zotëria që të mba në shpatula? Në foto, shqive? Ja, kjo është djali dajstim. E ke patur gjithë familjare dhe kam parë një fragment të shkurtër fare që mamaja jote ishte në lot. Po. Çfarë përjeton ti kur ke mamën aty? Ka qenë ndeshja e parë që mamën ke patur prezente prindrit apo në profesionizëm po, në amator kanë ardhur shpesh herë. Po faktikisht në amator nuk i kam dash ndonjëherë prezencë, i thosha më sillni ters. Po sa ta ndeshësh kjo nivel profesionist, për cili është rekordi? Kjo është e 5-ta. E 5-ta, dhe ti ke 5 fitore? 5 fitore dhe 4 nokaute. Super. Çfarë do thani? Jenë në menaxhim? Po... Trajneri yt kush është? Trajneri im është një zotëri italian që jeton Miami. Nga që unë profesionizmin e kam kalu Miami, më thonë, kur kam kalu profesionist në Miami, kam bë 4 muaj stërvitje, atje, edhe trajnerin e kam në Amerikë, dhe më thonë. Kam dhe trajnerin në Itali, i kam të dy, dhe më thonë, që njënin e kam bazë, që kur jam këte, jam të aj, kur jam ane, jam të aj tjetëri. Dhe më thonë, i kam to. Edhe për menaxhim... Si funksionon kjo bota juj, dhe më thonë, që ti tu isha në Miami, njëta 4 muaj, pas të vjen në Itali, dhe më thonë, të ketë një koordinim. Dhe më thonë, si komunikohet, si organizoheni, dhe më thonë. Kemi një person që, dhe më thonë, unë e kam, Orial Kola, është ai që menaxhor. Që është si menaxheri im. Dhe dhe më thonë, a imi që këtë lidhet ku më shku mu stërvit, ku më bëu përgatitjen. Se nuk menaxhohet vetëm ndeshja, menaxhohet gjithë procesi. Ndeshja është pjesa më... Dhe më është pjesa finale. Pjesa finale, pjesa më vogël. Ka shumë punë pas mrapa një neshë. Do më janë disa njerëz që kemë brap. Normal, gjitha. Kjo është profesion, është punë, nuk është... është punë, po pra ne kalohet profesionizëm, se botë si punë pas taj. Dhe më thënë, dhe normalisht ti nuk shkon të bësh një ndeshje pa sponsor, duhet keni sponsor, sponsor, të kesh gjitha, po mirë edhe sponsor ka dhe rasti që nuk i ke, kur ti kesh, a kupto. Po, përgjësi bëksi për sponsor, a kërko, kontrata, kjo është që arrin, dhe më thënë, kërkon në kontratë më të mirë, ti e në fillime akoma, apo jo? Po, unë jam, sa kam filluar. Me gjithë të shof që je natyrë shumë optimiste. Jo, po e kam, nuk jam... Sa i përqendruar je në sport? Shumë. Shumë, do me thënë, java ime, normale, është 95% sport, 5% mund të marrë për vetën. Do me thënë që jo dalë me njëj diqka, po kështu. Pi alkohol? Ja, më mos.
Ja, po nuk shkojnë të dyja bashkë. Po nuk shkojnë të dyja Po, bashkë. edhe me Serviten. O, një anën në tjetër. Edhe shkojnë, në rastin tim shkojnë, po është tjetër histori. Ti nuk je kampion. Shkollë tjetër, unë jam Philadelphia, kjo është Miami, unë jam që më lartë. Aty është ndryshë aty, pinë, kam problem. Miami jemi sportista në shumë, jemi shumë trep. Luis, ti je lindur dhe rritur në Itali. Po. Po, ama Shqipen e keni në mënyrë perfekte. Po nuk e harrojmë. Nuk e harrojmë që nga Në duhet. shpi, me do mëndja gjithë kohës Shqip, shoqëria jote atje. Po, jemi rrit me atë që mos gudzot flasësh italisht shtëpi. Po lejse që edhe shoqërinë atje e kam jemi këtë shqiptarë, dhe me thënë, nuk është se... Po, shkollë e gjitha, me thënë, të dyja e flasë si isoj, si italisht, si shqip. Flasë mirë të dyja, shë gjithë. Ka përshtypjen se tani duhet fillosh nga se është dhe pak anglishtën se... Po, dhe anglishtën e di shumë mirë. Do me thënë që... Ja, më 3 gjuj kam, unë i di. Po, pra po. Po, dhe di ke herëzonisht mirë. Prindit e tu kanë shku herët në Itali? Po, kanë vite. Nuk di me të thëmë vitin fix, po kanë vite. Tek rreth tek 30 vjetë. Familja jote përveç teje ka dhe fëmijë tjerë? Po, kam një vëlla më të madhe edhe i motër më të madhe. I paq me jetë, domethënë. Që i vogli, dhe zjote boksin, që ti lësh me zemër ndorë gjithë kohës. Që ti vëjmë? Luis, liceo, ke bërë shkollë? Ja, më kam bërë kështu profesionale për elektricist. Jo. Seriozisht. Po për t'i fit lampat atyre që ka më balë. Pra, e kuptoj, për na e kam bërë shkollë. Vërdet ke bërë profesionale për elektricist? Po. Po, për shembull, një ditë bukur, do t'a lësh boksin? Ka profesione. Do t'a hapësh një biznes? Kam diplomën, hapëm biznesin, që të bëjmë? Shumë i kërkuar. Duhet plani bë. Boksier elektricist. Po pse çat keqe ka Se domethënë? nuk... S'ka të keqe, jo, po habita. Jo që fitohet jashtë zoni shumë, domethënë sepse ndoshta nuk e ke iden, domethënë, por atje janë me licenca, domethënë nëse do të bëj instalime do t'japi patjetër certifikata. Po, më ta kërko klienti, thot. A ke ndruar ndonjëherë një poshtë llamba, ke lidhur ndonjëherë drita në një shtëpi? Po, se kam bërë këto stegje. Domethënë që më shkollën. Po dhe praktikën. Çojnë po pra 2 muaj ose 1 muaj punë. I kam bë këto, i kam bë. I ke bë, nuk është se të mërzitet puna. Si kam bë kështu si tamam si më se sa do punë parrok ishte ajo, nuk është se nuk e kam bë me të emocioni, e bë punën se merr lekë në fund fare. Mirë, je 19 vjeç. Atë ka dhënë boksi kaq të ardhura sa vërtet ndihesh mirë në këtë moshë ti je dhe mendon që kur shkosh në një moshë tjetër do jesh akoma edhe më mirë. Po përsi ja kam nis jam rregull tash. Besoj që kjo do vazhdojë të rritet edhe një avash avash. Ti jeton tani që je në Shqipëri, domethënë. Ma merr mendja ke edhe një vend këtu, ke familjarë të tjerë këtu? Po, këtu kam shumë njerëz. Domethënë ti nuk është se ri në hotel, domethënë. Ja, mo kam dhe shtëpinë time. Ke shtëpinë, domethënë për vitri këtu apo do ikësh? Po këtu më do vi që. Kishte shumë plane, kishte Dubajin, Italinë, tani ka bërë çik pushim, pastaj do vazhdojë prapë. Gjatë kohës që je këtu, stërvitesh? Domethënë shkon? Tani domethënë që kam marrë një heshja, kam marrë jo, vetëm relax. 10 ditë domethënë ose një javë 10 ditë nuk jo që nuk stërvitëm, po nuk e mendoj fare boksin domethënë. Domethënë thjesht bën shkarkim. Po, kërkon trupi që. Çka ke ngrënë këto ditë? Ja, këna hunger healthy prapë. Është më high healthy. Nuk është se e ke tepru këto. Ja. Jo, se pastaj e vujmë ne, pastaj prapë peshën. Hajde hiqi. E ke bërë ndërhyrjen këtë? Ja, më nuk është e kotë. Unë e kam për operim, po është e kotë me e bo operim. Po, unë prapë të haj grushta, ma prapë ka për të thy. Luis, po goli. Dhe gocët? Flasim pastaj, po shkjesh. Luisi, po më pëlqega dhe shumë të zetë. A kemi ndeshje tjetër apo me këtë i vure ka pakun për këtë vit edhe? Për këtë vit, po i herë. Po organizojmë diçka, që akoma nuk është e konfirmume, dhe po presim. Po do të ketë diçka, do të ketë shumë shpejt. Ne të urojmë shumë suksese kudo. Shumë faleminderit. Shijoje këtë kohën e pushimit, se me sa kam dëgjuar, ke qenë më i veçanti i gjatë gjithë ndeshjes dhe ka qenë ai lojtari, si quhet ndryshe? Sportisti. Boksieri i parë, i asaj mbrëmjeje, kështu që pavarësisht se u mbrojtën tituj. Domethënë i ka dhënë, ka bërë ndeshje, i ka dhënë publikut. Kështu thanë, nuk e di. Pëlqen që edhe Modeste, e më këmbëtar. Ja, më kështu thanë, se unë normal, unë i kam pa dhe nështë të tjera, më kam pëlqy shumë, për shumë Remalin, kam pëlqy shumë. Boni neshje fantastike.
Kishte edhe kundërshtar shumë të fortë, kupton. Po, Ermani... Si u ndjeve pasi përfundoi gjithë ndeshja? Çfarë ndjente trupi yt? Si ndjej lirim, vetëm thushi që marraj. Dhimbje nuk është e kishe. Për momentin jo, në gjithë këtë nesmen. Ku? Ku, si... Në gjdo centimetr katror. Ku të levizësh, më, gjdo lloj pjesë e trupit të dhemë. Sigur të kishin shëmbur, Aha. Luis, të urojmë shumë sukses. Shumë faleminderit. Është shumë i lezetshëm. Dhe ke krenaria e Shqipërisë për gjatë gjithë javës, kështu që shpresojmë të jemi për gjithmonë. Bravo. Koleg Gëzuar. Gëzuar dhe juve, Gëzuar. Vazhdoni qëndroni me ABC-n, sepse është një ditë festive, po ka lajme, ka jashtëzakonisht lajme, edhe për të përcjellë gjithë atmosferën si Shqipëri, si në Kosovë, si kudo që janë shqiptarët. Tung, ne do shihemi të hënën. Këmbjaftë mbar.